Pasi të dielën me ndeshjet e Giros së 22 u mbyll rrethi i dytë i garave në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë. Në mesjavë nesër në program janë takimet e Giros së 23, me çka edhe zyrtarisht nis rrethi i tretë dhe i fundit i garave në elitën e futbollit vendor. Renova është hit i vërtet në sezonin pranveror, pasi në 4 ndeshje ka shënuar 3 fitore dhe një barazim, pa shijuar asnjë humbje. Takimin e fundit me shumë stil mundën Rabotniçkin dhe tani me atmosferë pozitive presin duelin me rivalin e qytetit Teteksin, të shpërngulur ndërkohë në Shkup. Shkëndija gjithashtu në Tetov do tjetë mikpritëse e Sileksit, skuadër të cilën të djelen e mundi me rezultat 3-2 në Kratov. Kuqezin tani kërkojnë përsëritje të suksesit ndaj Sileksit për të arkëtuar 3 pikë të reja, me të cilat do të vazhdojnë të mbajnë hapin me skuadrat e Kreut. Drita në seri negative u thon drejt Kërçovës, ku do të ballafaqohet me Na Predokun. Sezonin vjeshtor Bogovinasit pikrisht në Kërçovë zhvilluan një prej paraqitjeve të tyre më të mira, duke u bërë skuadra e parë që arriti të dalë pamposhtur nga i terren, ku më parë gjatë sezonit ishin dorëzuar Shkëndija dhe Vardari. Në ndeshje tjera, derbi i Shkupit përplas Vardarin me Rabotniçkin, Horizonti pret Bregallnicën, ndërsa Metalurgu takohet me Pelisterin. Të gjitha ndeshjet nisin ora 16:00, në përjashtim të përballjes Renova Teteksi, që luhet nga ora 13:00. Në javën e 23 takohen Vardari Rabotniçki, Horizont Turnova Bregallnica, Metalurgu Pelisteri, Na Predoku Drita, Shkëndija Sileksi dhe Renova Teteksi. Java e 23 sjell program të dyfisht në stadiumin e qytetit në Tetov. Të mërkurën do të zhvillohen dy takime, pasi që edhe Renova edhe Shkëndija janë vendase. Pasi që në fundjavë pasojnë duelet e Giros së 24 dhe skuadra që do të shtynte takimin për të njëjtën, do të kishte më pak kohë për të pushuar. Kryesitë e klubeve tetovare në bashkëpunim me FFM-n kanë vendosur të luajnë në të njëjtën ditë, por në kohë të ndryshme. Kështu Renova ka vendosur që takimin e saj me Teteksin ta luajë në stadiumin e qytetit në Tetov me fillim në orën 13, ndërsa 3 orë më vonë, në orën 16, Shkëndija do të përballet me Sileksin.